Rikthehemi sërish bashkë tashmë për informacionet e teknologjisë. Ne sjellim produkte her pas here të cilat ndoshta mund bëhen blerja juaj rradhës apo për gjithë ju të apasionuarit pas teknologjisë që doni të dini informacione rreth tyre. Sot do të flasim për një laptop i cili kryesisht përdoret për gaming, për të luajtur pra. Por se cilat janë karakteristikat dhe cili është laptopin fjalë është Lenovo Legion 7, ky është emri i këtij laptopi të ri të bërë nga Lenovo për të gjitha pasionarët e gaming. Normalisht është një laptop që mund ta përdorni për çdo gjë që doni ju, por është i menduar posaçërisht për gaming. Pra karakteristikat e këtij laptopi janë për atë fushë. Kemi filluar kohët e fundit kemi parë laptop gaming të cilët nuk janë më si të marrësh një makinë 2 tonë në çantë me vete, por janë më praktik. Të bëhen më praktik, më të lehtë, më slim në dizajn, por prapë së prapë duke mbajtur performancën shumë lartë. Ne në Next kemi shumë të apasionuar nga publiku që e pëlqejnë kaq shumë lojrat dhe sigurisht do vini me një zgjidhje për ju. Ndoshta çmimi mund të jetë paksa i kripur, mbar me mend, se nuk e di. Jo, dhe ai shumë sa mendoni. Okej, ndjekim insertin. Majën e kaluar u publikuan shumë review në online për Lenovo Legion 7. Tashmë, 7 muaj më vonë, ja ku jemi këtu për të folur për Legion 7 me CPU të reja AMD. Sa po ky Legion 7 hiqet nga kutia të sjell më njëherë në mendje linjat dhe stilin e produkte më të fundit Legion. Dizajni pritet të jetë i matur, le të themi se natyra e tij kuptohet mjaft dhe shpirti i tij lojës nuk është shumë i fshehur, por nëse fikim LED-ët që rrethojnë trupin dhe uniformizojnë ngjyrën e atyre të tastierës, mund të duket si një laptop tepër i thjeshtë. Por sigurisht jo e padukshme dhe as e holl dhe e lehtë janë linjat agresive të gaming të këtij laptopi. Në fakt Legion 7 peshon 2.5 kg, të cilët duhet i shtohen 1.14 funizimit me energji elektrike, pra karikuesi i vetëm peshon 1 kg. Me pak fjalë, nuk ka peshën e një puple, por pesha sigurisht i detyrohet trupit të rësish prej alumini dhe aliaj magnezi dhe sistemit kompleks të shpërndarjes integruar në trup. Bëhet fjalë për një ekran diagonal 16 inç me një raport pamje 16:10, rezolucion 2K dhe me një shpejtësi refreskimi prej 165 Hz. Në një nivel teknik është një panel klasik IPS LCD me të zeza dukshëm më të thella se një OLED, por ende në një gjendje të garantojë një raport të mirë kontrasti. Dhe pasi u treguam pak për të gjitha pjesët e shasisë, është koha të shikoni dhe të zbuloni se çfarë fshihet në këtë trup. Fleta teknike është mjaft elokuente dhe hardware-i shfaqet me njëherë shumë i respektueshëm. Në detaje bëhet fjalë për një CPU AMD Ryzen 5900HX, të pajisur me 8 bërthama të rrethuar nga një GPU Nvidia RTX 3080 me TGP, e cila nga specifikimet e Nvidias është e konfigurueshme deri në 120 W. Në anën e memorisë, gjejmë 32 GB RAM DDR4 në dy banke nga 16, ndoshta të aksesueshme dhe të përditësueshme si dhe SSD 1 TB, që është ende vetëm PCI Express 3.0 dhe ofron shpejtësi leximi dhe shkrimi deri në 3000 MB për sekond. Natyrisht në treg gjejmë versionet me PCI Express 4.0 të këtij Legion 7, ku normalisht shpejtësia e laptopit rritet. Lista e çmimeve për versionin që testuam flet për 2818 €, ndërsa versioni bazë për Ryzen 7 5800H, RTX 3060, 16 GB RAM dhe 512 SSD kushton pak më pak se 2000 €. Këto janë padyshim figura të rëndësishme dhe ndoshta pavarësisht performancës së shkëlqyer që mund të ofrojë ky Legion, pak njerëz janë të gatshëm të shpenzojnë kaq shumë lek për një laptop të tillë.